Këtë të diel besimtarët katolikë në mbar botën kremtojnë Pashkën, një ditë e rëndësishme që simbolizon triumfin e jetës mbi vdekjen. Në dallim nga një vit më parë kur mesha u kremtua pa praninë e besimtarëve, të cilët e ndoqën ceremoninë në rrjetet sociale, këtë herë ata kanë qenë të pranishëm në kishë, duke u lutur dhe duke ndezur qirinj në këtë ditë të shenjtë. Megjithatë, mesha nuk është mbajtur në mesnatë, por në orën 17:30 në përputhje me protokollin e sigurisë të diktuar nga COVID-19. Ajo u shërbye në kishën e Shën Domenikut nga Ad Bernard Caruana, famulltari I kësaj kishe, I cili gjatë fjalës së tij është prehur se kremtohet triumfi I jetës, I dashurisë dhe I lirisë, pasi ngjallja e Krishtit është një fitore e dashurisë mbi urrejtjen. Në mesh kanë qenë të pranishëm edhe fëmijët që me urimin e tyre kanë rikthyer shpresën për ditë më të mira. Si djallë, krijon në një zemër të re, që dhe të vlazërisë dhe bujarisë. Sot janë Pashkë. Edhe në këtë pandemi, në këtë kohë të vështirë, hyjna që të pranë si një babaj mirë. Në këtë moment reflektimi për besimtarët katolikë, ata janë drejtuar Zotit me lutje për të qenë sa më pranë tij. Të shumta kanë qenë urimet ditën e sotme për të gjithë besimtarët katolikë, ndërsa nuk kanë munguar as vezët e kuqe që janë pjesë e ritualit të kësaj feste, që këtë vit është festuar më ngushtësisht në tryezat familjare.